Unë do të të tregoj disa opsione. Pa. Edhe ti do zgjedhësh. Okej? Okay? Tere. Aha, aha. Po mbaj redonin. Si, mbaj redonin. Redoni akoma nuk vendosi me urrujt. Nese, mbaj redonin. Johnny Depp po bën namin. Kë zgjedh tashi? Kujdes. Endrin e Stefin duhet i marrë të dy apo vetëm njërin? Mund t'i dash për gjysëm. Dgjoj, nga që nuk dua t'i ndaj vëllezit, po mbaj prapë Redonin. Redonin, ka diçka këtu midis Redonin. Kush është ky mi? S'u se njoh. Është ai që ka luajt Thorin, ë? Mos më thuaj tash që do marrësh prapë Redonin se. Jo, këtë herë nuk do ta mbaj. Ma. Iku Redoni. Këtë? Kush është ky? Kush është? Kapital T-ja. Po mbaj këto si bëj Chelsea në Ermal më mirë. Ah, rrofsh për këtë. Kujdes tashi, se do vi një superstar që i çmen gjithë meshkuj, femrat. Meda! Dija! Duke qenë se Meda është i martuar dhe gjendjen civile të këtij tipit se dim, po mbajmë prapë këtë. Zemra, ne tashi do bëjmë sikur këta janë beqar, mos i zgjidh kështu. Kenny Rivers. Po Kenny Rivers, of course. Yes. Është aktori im i preferuar. Mimi po është gay. Do, nuk të bën po. Kush tha që është gay? Kujdes tash se do të tronditet i çik klani, krani. Prit. Eca ti Ledri Vuli. Ledri Vuli. Të? Do mbash të? E. E hoqë Ledrin? Sa po bërë gabimin e jetës. Rita Ora zbriti nga makina për Ledrin. Po qenë ky? Apo Donald Trumpi? Jo, jo, Kenny Rivers. Kenny Rivers. Kenny Rivers apo? Kenny Rivers, vazhdojmë. Vasha i ku. Apo Justin Bieber? Jo, jo, është i vogël për mua. Është i vogël? I vogël, i vogël, përsa i mullarë bëgët dera. Kujdes. Kenny Rivers apo? Yli Baka! Yli Baka! Kujdes. Yli Baka apo Brad Pitt? Yli Baka! Vërëm ti mund të zjesh Yli Baka apo Brad Pitt. Yli Baka apo Alban Skënderaj? Ua, më tani më vuret në gjëzdit e shumë të vështirë. E di, edhe Albani i qanë këngët e jugut. Vërëm se Yli flet, ka një dialek, ka një të kënduar Yli që është shu. Moj Anxhela! Dijo! Hajde, po ndroj yllin, po ndroj yllin këtë herë, do mbaj Albanin. E le, yllin? E lash. E le? është kjo, Seldi variant Hollywoodi. Ami. Kjo aktor është shumë simpatik, pas njërës më ka të rejqur që ditë rishtë. Nuk ka të rejqur. Do mbaj Albanin. Në regull. Alban Skënderaj, apo i madhi, Gena. Ha, ta shi. Ini mirini, bre. Zgjidhu, Anxhela. Shme një për të lojka që të vështirë. Mund të abim e letër me vrim këta? E qa vrim e do? Të vogël. Do me dhenë, unë t'i bëj vrimën njërin nga këtë të dyve. Mund t'pino i gjë, mos përgjigjen? Jo, jo. Mund t'i bjera peja? Jo, shiko, mund t'a bësh shu që të... që të bëjmë një shkrirje midis Genës edhe Alban Skënderaj. Po, ashtu po. Ashtu po. Pra, Anxhela zgjodhi Genën dhe Alban Skënderaj të shkrirë bashk. Po shikon se çfarë nga situata. Bravo, bravo Anxhela, bravo. Të sigurisht që nusja Albanit dhe Genës nuk janë shumë glumtur tani në këtë moment, po? Po, tani, dëgjoj, alternativa ti zgjodhe ti. Jo, po, jo, po. Se ti përshëmë, po të kshefëm vete, nuk do të zgjidhja ty. E shikoj, e shikoj, e shikoj. I see, I see.